Ngjarje e rënd në familjen shqiptare, buri vret gruan dhe më pas veten. Një tjetër krim tronditës ka ndodhur përsëri në familjen shqiptare që jetonte prej vitesh në Itali, ku buri ka marrë jetën gruas dhe më pas është vetë vrarë. Mediat italiane kanë konfirmuar dhe identitetet e viktimave, ndërsa raportojnë se krimi kishte disa ditë që kishte ndodhur dhe ku fomat e çiftit shqiptar kishin nisur të dekompozoheshin. 55-vjeçari Shkëlqim Bedeli ka vrarë fillimisht bashkëshorten e tij, një vit më të vogël në moshë, Sheguse e Paeshti, dhe më pas është vetë vrarë. Do të jetë autopsia e cila do të tregojë se kur ka ndodhur ngjarja, ditën kur buri mbyti gruan e tij duke e varur në shkallët e shtëpisë dykaçe dhe momenti kur ai dha fund jetës. Ngjarja ka ndodhur në banesën e tyre në Brescia. Mediat italiane shkruajnë se 55-vjeçari pas krimit kishte lënë dy letra të shkruara në kompjuter, njëra drejtuar fëmijëve të tij dhe tjetra autoriteteve policore. Në letra i shpjegon se kishte mosmarrveshje të pakapërcyeshme në çift dhe se për të mënyra e vetme për të dhënë fund kësaj situate ishte vetëm vdekja.